E edhe kur barojemi sërit e në korik, ky është plani që me kontrat, si Gjodo nuk i ndahet moj, atë do, ore, po jo s'ka, atë dua unë, se qa dua unë e di unë. Po, atë moj, i përqen moj, të përqen qfar, të përqen qfar. Të përqen qfar dua unë. E, more dhe që kemi ritëm, kemi duar trokitje, kemi muzikë, kemi më përqen qfar, më përqen, o, regjia! Bledi milioneri, po. Tani që bje telefoni, pa mi blek në transmitim, qfar ndolli. Bëni shakar atina, kishim blek tani në transmitim. 0692-92-646, mos unë do kemi një ndërhyrje bilaterale me Blink Cosmetic. Bilaterale? Po. Wow. E gjeni në website Blink Cosmetic, në Instagram, në Facebook, e gjeni të rrugua Sami Frashti, numër 15 blok, se Sara ngordhi për këto produkte kosmetike. Ngordhi, po e thaj malt, amanore ti blej, ti marrë shkri. Jo, kjo është e bukra. Po pëse në momentin që duhet të tregoj me e qove të vëndin? Po, me vërte harrova. Mendova se kalove të të tjera. Po, jo, me sa Gjordeni, produktet. Blink Cosmetic, janë dorat për ju, sot kemi këto. Parfume, shampo, maska për flokët, ja, hajde shikojni me që e... Sa duket që ti ngordh për këto gjëra, por lajmi mirë është Sara Gjordeni që nuk janë të tuat. Lajmi mirë. Aty lëre se do të na duhet pak më vonë. Shtëpia Botuse Pegi gjithmonë na përkëdhen me botimet më të mira. Tashmë kemi plani B. Një nga botimet më të fundit të Pegit është për ju nëse fitoni në një nga lojrat tona, po ashtu Artifika ju jep dhuratat personalizuara në vlerën e 2000 lekë. Ju japim kuponin e gjeni pranë shkollës 11 janari. Ja ku ke kuponin, nuk e pe? Jo, e pash, po mendova se do t'ja tregosh, ti je korrekt edhe me përmendja emrin e vendit. Artifikon? Miku ton tjetër, apo jo? Falinderit shumë, Artifiko. Atër, kjo është kuponi nga Artifiko, gjithashtu, falinderit shumë, Cineplex që të ujë, ku ne ju qojmë për të parë filmat e javës, të cilët patën premierën vetëm 2-3 ditë më parë, dhe janë patë diskutushëm. John Wick Chapter 3, i cili është zhanëri të aksion dhe krim, dërsa filmi tjetër është Pokémon Detective Pikachu, zhanëri aksion, aventur, komedi. I pam pak edhe në studio me Ingridin. Alo! Ju qëmë qikët? Alo, përshëndetje! Mi mbrëma! Përshëndetje! Mjedita! Po që mjedita, moj zëmër, mi mbrëma! Sot kemi arsyu të temi mi mbrëma se Tirana është të rëzës. Duke si nga! Po bje shi që amet, nga po telefonos, si e ke emin e dashur? Na dëgjo nga telefoni? Nga nga, si e kam emin Adela. Adela? Adela, nga? Po. Nga Laçi? Po. Nga Laçi? O Adela, mirë se erdhe të fala Laçit, po me që Sara ta përmëndi, po ta them dhe unë prap, ule pak zërin e televizorit, të lutëm. Po. Se evonojemi shumë pas taj. Adela, mua më duket pak e vogë, sa? Ja, ula. Sa vjetë që i e, thot Sara? Po. Unë e 17. Sa? 18. 17. 17. Mirë, po bëjmë kështu të thyejmë gjysëm regulorën, me që e nga laqë dhe përna me nga largë, me qëfar do të luajmë? Jepja, Adela. Me lojën e Sarës? Me lojën e Sarës. Si e ka Sara sot botën e saj, plotë me letra. Atere, Adela, po i them regulat edhe njëherë, për ty dhe për ata që ndoshta në ndjekim për erë të parë, na duhen nga ti 7 fjallë që nisin me B o si Bora, por këto fjallë nuk duhet jenë asemra njerëzish dhe asemra shtetesh ose qytetesh, për 10 sekonda. Jemi gati njëse, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1, jepi! Bora, Boria, Boronica. Bravo. Asa mirë që ishe, po! Ishe shumë në ritmin, Adela. Adela! Nga shgënjeve tani nga fundin. Adela, Sara më ngele kështu. Adela! Sorry, se s'pash. Për një moment, unë dhe Sara ishim të lumtur që e hëna nisi me një fituese nga Laçi, po ti humbe rrugës. Të puthim fort, faleminderit. Kemi harruar vetëm qesh. Faleminderit tjetër? Adela vetëm qesh, faleminderit Adela. E përshka këtë ndërryre së me njërsh me të Adeles, ne usë të puan pak me falenderimet, por mendoj që tani është e ullës dhe mësë korekte të përshëndesim fort e të falenderojmë Vodafone Albania që mbështet programin Trokit nga në të premte në supportin kërësor zyrtar të këti programi. Vodafone Albania ju a ka bërë ditën më dinamike, më të thjesht fal aplikacionit Youth që gjeni në qdo platformë online, por edhe Youth Giga Cube. Që farë ndodhë? A i debati para disa kove, ore dua më shumë internet, dua më shumë mesaje apo minuta, tani e personalizoni.
shkarkoni ju. Është e vërtet. Shkarkoni Youth, shkoni në Youth Giga Cube dhe menjëherë pasi keni personalizuar sipas çefit tuaj. Jeni një mesazh. Nëse do më shumë mesazhe, mbaj mesazhe. Nëse do më shumë internet apo minuta, bëje si të duash. Merrni edhe 10 GB bonus në momentin që e keni aktivizuar paketën. Vodafone. Faleminderit shumë. Kemi një telefonat, më duket që ka pritur, është treguar shumë e durhuar. Alo. Alo. Përshëndetje. Mirëmbrëma. Se kja luat. A, nuk do njëri jo, sot ta thot kodin ton. Me gjithë është tamam si që ti e the nat jashtë. Si e emrin? Matilda. Matilda, Matilda ka po në merë? Nga Leza. Nga Leza. Laçi, Leza. Okay. Do na vi Lushnja, Tiri me L, 7 qytete që nisin me L. Leskoviku. Leskoviku tjetër. Lapraka. Lapraka. Okay, po tjetër. Çi vende, jo qytete. Lazarati mor. Pra tani si mund ta harroje? Si harruam Lazaratin simbolin tha. Bohova. Ni Bohova, La Pardhaja. Ja. Na fute në një betejë, unë dhe Sara kemi fituar. Sa vende me L? Me L, kemi fituar atë me L. E kupton? Luturin. Asnjë gjë. E përjetshme. Me çfarë do të luajmë? Në fakt tani unë nuk po ju shoh se isha në punë, po me kutinë e zezë. Me kutinë e zezë. Patjetër, në kutinë e zezë. Ti kujtojmë një rregullat, rregullat janë që ke vetëm 3 alternativa ose 3 pyetje për të na bërë. Super. Në kutinë e zezë kemi diçka që përdoret shumë kote fundit, sidomos njërzit që ka një profesion të veçant dhe duan t'jen korrekt me paraqitjen e tyre dinjitoze, është e pa diskutuar që këtë gjë në kutin e zezë duhet ta kenë. Ne kemi thënë që është një objekt i vogël, por që fletë dhe na prezenton pa folur ne për veten. Kemi thënë që është shumë i vogël, thot Sara, është një objekt që na prezenton edhe pa folur ne për veten, në momentin që unë ta jap, ti thua, ajde Ermal, ajde madhe, shejtan. Paske dhe këshuti, ja? Kam, si s'kam, na. Paske dhe këshuti. Do edhe një të tja për shoqen, për bashkëshorti, merë si, dy. Si, paske. Do tre, merë tre, se kam hedhur lek, kam sa të duash. Janë shumë të gjërat. Jepi. Si vi? Jo. Jo. Vazhdojmë. Ke edhe dy alternativa. Më pëlqen që logjikën e ke kapur, po kape tamam. Kape mos e lësho. Mos e lësho. Ça? Çfarë the tani se nuk të dëgjuam? CV, CV që paraqit për punë. A, jo, jo. Jo, jo, e kuptuam CV, CV. Kur ka qenë erë fundit që ke dorëzuar një CV ti? Unë, e kam dërzuar, vjetë për tani jam punë dhe s'na duhet. Okej. Edhe të puna jote, shefi jytë ka pa tjetër si kjo e kutisë e zesë. Pa tjetër që ka. Asë bëtë fjalë. Jepi. Dosje? Edhe një, më pëlqen. Vetëm për mundin e buku që paske jam gati dhe të them. Po sështë e thënë të jeshtë shefi një kompanie ose jo, jo, e brori diçka. Edhe një ke. Dosje. Jepi. Je shumë afër në koncept, në logjik. Brenda dosjes. Brenda dosjes. Qa ka brenda dosjes? Dokumenta që s'ka të marrë në radhë, po. E, ti se ke idenë sa ndim i ke dhe në atyre që do të vinë pasteje Leza të përqafojmë fort. Gjithë të mirat. Falpacim. Një dy që po marrë qërën e fort i topa. Mirë, rëndësi ka që u knaqëm dhe mbi të gjitha që kuptove logjikën. Ta dini ju moj shoqëni dhe shoke, motra dhe blezër, sa herë unë dhe Sara çmendemi për kutinë e zezë. I themi batuta dhe thonë, si ishte ajo, shtëpia me tjegula. Unë që i thoja, shtëpia me ashtu, me ashtu shteti me regula. Pra, fiksa me drasa. Me mur guri. Pra, kutia e zezë që duket shumë e thjeshtë dhe në fakt është, do njerë, për shkak të, se dje, unë visin do njerë logikën, na e bën jetë rajtë të vështirë. Qëfar mund temi tjetër mërë për këto objektin? Jo, se tu maqë, vetëm të afemi tani. E kemi thënë dhe, mendoj që është një nga ndimesat më korekte që kemi dhënë. E mirë, është një objekt dhe temi që mund të personalizojmë. Po, mund të këtë dhe foto kemi thënë. Është ti personalizueshëm si objekt. Alo! Si pas në mërë. Alo! Po, thuaj e kodin, ku shë shkodi? Mi, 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 mi. Edhe mua për ju. O të keqe nuk ty. Ti nuk dalon gocën? O ti super po dalon ti. Një sekund, kush është goca? Po do të pysë unë ty, jo ti mua. Një sekund, kush është goca? Ate, rjepi Sarës tre me alternativë që të gjej emrin e sakt. Ndër të cilët ta e dhe emrin tëndë. Futën e emrin tëndë.
Cinderella apo Mira? Mirë. Ja, Mira nuk është. Cinderella pra, Cinderella. Po Cinderella mi goc. O Cinderella. Mirë se na erdhe. Po. Mirë se erdhe. Si të kemi ty një herë, çfarë bëre të shtunë të diel? Shumë mirë. Un të shtunë të dielja vërdall. Vërdall. Ah, pritani se si vërdallosem un, nuk vërdalloset Sara. Ore, në cilin qytet u vërdallose një nga Tirana? Kur vërdallose? Në Lushnje. Në Lushnje. Në Lushnje. Sot, Lesh, Laç, Lushnje. Lushnje. Meni ndo një Lazarati të dua motra këtu në studio. O, Lushnje. Si u vërdallise në fundjavë që bërë nga shkove? Si jam kurios, si është një fundjavë në Lushnje? Një vërdallise në Lushnje. E qëtë me familje, Nisha. Me familje. Përse kishtë ndëgjë tjelë zakonshme, po që... E kuptova. Një fundjavë qeter, ma. Ta bëj vlajot një pytje pak me siklet? A tjetër. Po, shiko se nuk është nga do pytje të thjeshta pas taj në fund. Regje, nëziri pak më vonë, pak më vonë. A kemi ngrënë në sot? Jo, akoma. Po, qëfar do dohet i të haje? Se di. Me ndo. A doje ti të haje një sfoliat me mishpule, me kërpula, e me asparag? Po, mirë. Se po dhe të përpjen shumë, po... Në fakt, duke që kësi nga to bjurek të Lushnjës, ta ka bërë fix me që e nga Lushnja. Ka të një shenë, të ndimë. U kënaj që i voglë, u kënaj që të ka bërë bjurek Lushnje, Brer, se keni nami në gjithë Shqiprin, tha Ermal, tha sot, tha do marri si Dorela, tha Ermalo. E, mirë ka shumë. E, ja. Të do bëjmë përrej. Ti shefi i lumë të këndi preferuar. Po, pa dhe. Duke shumë të mirë. Si Dorela, me qëfar do të luaj më? Si Dorela. Kam një ide për atë filmin. O, keni një ide për filmin. O, përja pa ta fëtë në kodë, lësë në diska tjene. Mirë, shojmë njerë tre filmat dhe pasaj luajmë. Shojmë. Cinderella! Jepi Cinderella, ki gjetu na e thuaj. Na e thuaj titullin. Mendoj se është ilegale. Uaaa! E po dale! Po qëfar të bënd të mendoj se është ilegale? E po dale, me nga dale. Cinderella, di qëfar do fitosh ti? Qëfar? Nëse ke fituar, jepi Gers, jepi regjia, tregoja një Cinderellës, qëfar ka fituar? Suratën e Cinderellës që shumë e veçantë dhe se ka marrë asë një tjetër dhe më sotë. Shikoj e Cinderella në ekran. Kjo është e jotja Cinderella të bëftë të mirë. Falem dyrës. A në po të... Një super sfoljatë. Jo, prit. Breton, a i shpego pak? Okej. Jepi, Breton. Shumë e thjeshtë, sfoljata nuk është e vështirë. Petët i keni gjatë gashme, nuk ka nevojtë bëni brume gjërë tjera. Thjesht mos i skuqni më shumë se ç'duhet, sepse do kalojnë 15 minuta në formë me 190-200 gradë, pa merak, pula do jetë në rregull, çdo gjë në rregull. Në këtë rast, kur ne duam të bëjmë kuzhinierin e shtëpisë, ka ndonjë mbushje që është e tepërt që nuk i shkon, që edhe nuk i ri fare. Erzat e tepërta do e mbysnin. Do e mbysnin, do i ishin shumë shije në pulës, asparagu, sepse asparagu ka shije, po jo shumë të fortë, është diku te neutrale. Dhe kemi bashkuar, po themin neutrale, shihet fort, neutrale prap. Sara, shiko. Po. Kjo është ideja. Ua, sa Cinderella. Minat më vjen. Po. Po shiko me Cinderella si të mbaj me të mira. Po gjithsesi ti Cinderella këtë do ta marrësh. Këtë do ta marrësh vetëm nëse e ke gjetur filmin. E di ti Cinderella që unë do të fus në luftë botërore me Sara Gjordenin. Unë them ato të tjera të mira. Jeti ato të tjera. Dhe dëgjoj. Tregoj një film aty. Okej. Atëherë Cinderella tani shikon në ekran për filmat nëse ke gjetur apo jo. Dhe Cinderella, dua trokitje të më dha se ke gjetur ilegalët! Shëmbja i zëmë e ilegalët dhe nga mesi erësirës, ishën tre filmat për cilët duajtëm. Më shumë dua trokitje, jepi! Cinderella ime! Ha, më është Cinderella që ke marrë një gjë që mua më pikon të shpirti për këtë deri sot. Kur do nga vishë në Tiran? Kur do vishë në Tiran? Kam ardhur. A, shumë, ke ardhur. Atere, shiko, Blin Cosmetic, produkte fantastike, parukeri estetike, janë në studion tonë dhe të kemi sjell, atë që Sara Gjordeni po i qante shpirti për maskat, shampot me keratin. Ti gëzosh e dashur. Shumë falimderit, shumë falimderit. Ti gëzosh të qanë shpirti, e? Mosë mbyt telefonin, Cinderella, ti gëzosh.
Okej, okay, ciao. Na, është si do, rrëllës. Dentro, dentro. Po, dhe unë me se më thimë. Dentro. Moj brënda. A çfarë bimbje keni ju gocat, bimbje moderne. Po që të bëjmë, që të bëjmë fiksime, kemi gjëra... Ta, më... Ma. Jemi më meraklije se ju me shkujtëm. Atër, jemi në momentu kur kemi personajin në ekran që do të shojmë tani, një producenti cili ka një nga formatet më të sukseshme që është bërë edhe në Shqipëri. Jemi në momentu kur... E the tani. Jemi në momentin... Unë nuk e di kush është, po ti e the. Jemi në momentin kur ju fitoni një nga botimet e shtëpisë botuese Peggy, produkte kozmetike, fitoni po ashtu bileta durata. Për kinema dhe durata nga Artifico. Por, paska një por. Por, është globi i Sarës, bota e Sarës më qishin tek bo. Loja e fjalët, kutinë e zezë, është ai objekti që më pëlqen shumë që thua, nuk ka nevojë të prezantohesh gjatë. Sepse ai të prezanton vetë, urdhro, merre, ky jam unë. E di që tani unë kam parë disa prodhime shumë teknologjike. Shumë të kësaj gjës. Sepse që thoni ju, që s'na keni thënë asgjë, përveç një zonjushe që na dha shumë detaje, ajo çfarë shihet në kutinë e zezë, sa më shumë lek të kesh, aq më moderne e bën. Flas në investimin që ti do të bësh në prezantimin tënd. Ka mënyra, procese ndërtimi të kësaj, të këtij objekti shumë. Nga më klasika sot çpa nuk e di çpo na shohin syt. Të madhe të vogël, me ndriçim pa ndriçim. Po na vin në 3D do një ditë kështu. Ka edhe 3D më duket. Po. Me hologram. Po hologram. Po, ti ke si këto? Kam si s'kam. Jo, oh, si kjo? Kam si s'kam. Jo, kam si s'kam. Kjo apo s'ke? Kam i shoj që si s'kam. Alo! Bravo. Mirë mbrema. Mirë mbrema. Kjo ishte, mirë mbrema. Mirë mbrema dashurin, nga jeni juve? Nga jeni tine? Unë jam Luiza nga Kosta. Super duat rokitje, se nga ka marrë madhi, jepi David Geta për korqën tonë të bukur. Duat rokitje, Luiza nga Kosta. Ju put nga Kosta. Ke duat rokitje. E për se kishe Luiza? Luiza më kjarë, oh. Luizën ti. Luiza, okej, okay, Luiza. Luiza! Mirë se na erdhe pak më. Jo, ajo aty Brendoni është e imja. Luiza, i pe, ma e shkëta të regojnë Luizës. Shiko që... Luiza, shikoj pak të dyja pjatat që ka bërë Brendoni. Në more, Luiza, shiko që na ka bërë shef Brendoni. Po, shiko, ishte më e mërë e mërë e mërë është njesh, njesh është majmuni, e duam forë që në mbanë me të mira. O, sa e mirë që duke. O, shumë djali mira. O, djali mirë, ku e ke partë jo, Luiza, sa i mirë është ta i, më qafsh? Po, e takova kur erdha në Tiranë. E, ku në soli mëllot e korqës. Shiko. Që të thoni të vërtetën, Luiza është një nga to mikeshat ndër të vetmet na ka premtuar një gjë? Dhe ka sjell, sepse të tjerët e premtojnë dhe nuk e sjellin. Nuk na thollon ja prako Luiza, di që do ja prako. Di, kam dëgjuar. Ne nuk do bëjmë quiz, do nxjerrim numrat atyre dhe do i kërkojmë llogari. Vetëm se ka një të vërtet shumë të madhe që ato mollët e Korçës ishin aq bio. Ishin shumë. Vetëm nga era kënaqesh. Ishin. Mund ta pyesësh pak Luizën për një gjë? Luiza, unë në fakt dua të pyes për një gjë që donte Ermali që unë të pyesja. Me çfarë do luajmë? Do luajmë me fjalët e Sarës, me që filmat janë zhvilluar. Me fjalët e Sarës. E kishe gjetur ilegalët? Po, patjetër, po. Ah, të lutem. Atëre, Luiza. Për 10 sekonda më Luiz na jep po. 7 fjalë që nisin me s ose si soba. Prit, para se të thot me so, mos do Luiza të shohë edhe pjatën tjetër të Brentonit si e gatoj? Po, Brenton mund ta sjell fat. Duam edhe pjatën e dytë në studio. Hajde. Si soba. Për 10 sekonda ajo emra njerëzish, emra shtetësh dhe qytetësh. Luiza pa çfa të duam shumë. Jepi. Ja, sa të ul pak zerin të lutem. Me s o. Sa të ul pak zerin të lutem. Ndërkohë gjen në një. Luiza. Po, të digjoj, po. Jepi, së, o. Së, o. Soba, sopapa. Sëpata. Soprano. Sëpata. Sokak. Luiza, kam një pyetje për ty. Po. Në këto kohë që s'kemi folur, a na ke ndjekur, a i ke gjetur filmat, atë ka marrë madhi për nea. Më ka marrë madhi shumë, edhe filmat i gjej. Edhe i gjem po i lë rast të tjerëve. Luiza është shumë e mirë. Është një zonjë vërtet. Luiza, të përqafojmë fort. Faleminderit që erdhe në studio. Po, faleminderit dhe juve. Miru pashë. Të përqafuthim.
Luiza është një nga ato zonjat fistike korçare, ndërkohë që shoh djem këtu në studio, njëri vjen e tjetri iki, po vlos hapi, ju lutem se do të na duhen ato aksesorë që keni në përduar për pjesën tjetër në 069 92 92 646. Masi uat. Alo. Alo, më mbrëma. Më mbrëma. Mbrëma. Nuk ka, ky emision mbyllet tani. S'ka vëlla. Se sigur jemi në ring me. Me kë po flasim mi shoqë? Unë jam Klea. Klea, Klea, pse jo kështu si e mërzitur? Kushtë ka mërzitur, Klea? Si jo, asë një ri. Asë një ri? Êshtë për gjumë, Shermaj. Qëfar do hamë sot e shpia jo të Klea? Shëtë nga tuar akoma, po po vike ju, se ju kini nga tuar. Aaaa, sa më... Shiko! Klea që ka fiksit duhet. Në fakt, Klea, këtu po bëhet një luft për atë që u gatua. Përveç se nuk do gjesh, më mirë në shtëpi, mos u futesh kot. Në rregull. Pse e gënjen publikun ti? Patjetër që do gjej. Kuptoj atë. Fluturoj parën mirë në tavolinë. A ka ndonjë pjatë tek shtëpia jote që kur gatuhet ti nuk e gjen pas një ore se shpejt e shpejt avullon, fluturon? Jo, e gjej. E ke, ha? Mirë, me çfarë do të luajmë? Hajde. Me kutinë e zez? Klea, do të luajmë me kutinë e zez. Klea, çfarë ka në kutinë e zez? Të ndimoj me, s'na ke ndjekur, do me thënë. Te kam ndjekur, po... Ate, u tha dosje, u tha CV. Kemi thënë që jemi shumë afër këtyre të dyave, por asë njëra nuk është. Është një objekt që na përfajson. Sigurisht dhe më i vogël në masë. Më i vogël në masë, na përfajson. Nuk është nevoja të flasi Sara Gjordeni, se thotë na mire këtë vlaçko. Edhe shiko kush jam, shiko qa bëj. Tani shiko kush jam është egzageruar. Shiko kush jam se është në profesionin aty. Qëpar është? Kamera. Kamera. Po? Jo. Këtë gjënë e banë me vete, kamera, motor. Ne themi me vogëj në masë se dosja, si mund tjetë kamera. Portofoli? Jo. Por mund të avësh në portofol. Po ne nuk japim të tjerë me portofolin, shikoti. Sa zë më gjërë qënë ke ti, a jep ke portofoli me gjithë lekë. Jo. Edhe një alternativ të fundit, me ndohu mirë. E vendos në portofol. Patenta. Bravo, nuk e gjete, nuk është patenta. Por është të një të masë e patentën. Falim dhejtë shumë për telefonatën. Qa më parua me? Apo kemi dhe një? Si gjithmonë, shoh një nga orët e studios që ecën me 20 km në orë. Ka një kështu dorë të zezë tu që na konfuzon gjithmonë, ndërko që ora në celular është tjeshtë 12:28 minuta. E 29 për pak. Që do të thotë regjia, do të presit telefonatën e fundit. Faleminderit regjia, jam krenar për këtë komunikim brillant, excellent. Alo! Alo! Mirë mbrëma! Mirë mbrëma! Sara, e disë më vjen të qaj, o Sara. Se kemi një publik që nuk e di kush e ka. E ka Ardi Gjebreja? Kur? Kus e ka? E ka Rudina? Kur? Asë një nuk e ka. Me ka po plasje. Si e kemi? Anën nga Tirana. Anën nga Tirana. Anën nga Tirana. Shikon. Edhe regjia sa po ma konfirmoj që këtë publik pa 5.000 lek që kemi ne të jashtëzakonshëm. Pa lek fare. Ana! Po? Sa milion do ti o Anat na vishti në studio dhe ti bësh Sarës një kek me mollë dhe me bajame. Të bëj vetë 10 milion lekë? Po të ishte të gjurek, po, për keke që nuk e kam dojnë. Aaaa, po unë me të ëmblat, o Ana, po unë me të ëmblat, e kam më mirë si sa me të krypurat. E ke, tha, bjurek do hash, me qa do abesh bjureku? Me spinashe të djath. Po. Të përqene? Me spinashe të djath, pra. Po t'alë është t'i sigurisht. Po mirë atere, me që do bësh bjurek për sinash me djath, qëfar do t'i nga ne? Cilë nga lojrat? Qaj loje do t'i nga ne tani? Doa kutin e zez? Hajde që lo, shishala. Tre alternativa, jepi. Më të është kartë vizit? Jo, ja afruar. Një alternativ tjetër, jepi. Ja afruar. Kede dy. Kartë vizit së është. Atër dhe gjo, unë them Sara, unë them ta zbulojmë se u lodhëm. U lodhëm, hajde. Ti e martuar beqare, ke 7 fëmi. Jam e martuar, kam 1 fëmi. Je në Tiran, besoj. Po, në Tiran, jam. Me që je lodhur pak me bebin, nëse do fitoje, unë po e mbaj kështu. Regjia bën gati aplauz nëse i kemi. Unë mbaj gati Cineplex, do shkosh të shosh filmat i javës në qëtu me bashkëshortin. Nëse ke gjetur kutin e zez, ta shojmë njerë? Dhe në kutin e zez, fshije i kartë vizita! Kartë vizita! Bravo! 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 Bravo
O Ana! Kartë vizita, fjetë për ne, pa folë ne për vete. Ke fituar 2 bileta për në Cineplex, shko me këtë duash, të puthim fort, faleminderit. Mos e mbyll telefonin. Faleminderit. Mirë pashim. Pashim. Mirë pashim. Këtë, të si fillim të ma shpjegosh mua, pastaj të tjerë. A, si kështë Ana? Se kemi një fjallë, Ana nga Tirana, se kemi një fjallë tjetër në kutin e zesë, mos me ndoni se në kapë matë. E vogla ime ti, moj, kur të bëmi me beba, na qanë të mija, pëse na qanë të gjitha pyetjet stresuset e prinderve, tani një biset shumë interesante. Hadet i të shkot gjënë. Shiko, po ku i zëmbarë, kua filma Edwin. Kam për këtë momentin kështu bam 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 bam. Rikthemi. Ja, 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 shpejt, shpejt, gati ritëm. Edhe 2, edhe 3. Pa ne ka shefi që na ngatroi me sekondat dhe na vuri në presion kohor, por ne duhet të kemi një telefonat. Ja pra ja dolëm. Alo. Peçi. Alo, përshëndetje. Mirëmbrëma. Mirëmbrëma. Sa serioze. Ne ka po flasim ç'është se seriozitet në studio. Në zonë sa dje nga fuka. Si? Si ke dashur? Sa dje. Sa dje. Sa dje nga po na merre? Nga puka. Nga puka. Po. Zonja sa dje, ne jemi dy mistreca, por të përshëndesim dhe të falenderojmë që erdhe në studio. Falendete edhe nga ju. Sigurisht na duhet pak entuziazmi, nëse e ke çikshtu po. me ngut hape sikletin, lëre sikletin dhe hajde argëto. Me çfarë do luajmë? Do luajmë me kutinë zez. Me kutinë zez, me kutinë që tani. Okej, okay, vetëm dëgjoj. Është gjetur alternativa e mëparshme, ishte kartë kart vizita. Kartë është gjetur, kemi një diçka të re. Të ri. Apo do luaj me fjalët? Ta provoj një herë. Hajde, me fjalët apo me kutin? Okej, me fjalët apo kutin? Me kutin. Okay. Me kutin. Vetëm do të kërkoja shumë nga audio, pak më shumë në studio. Atëre. Po të bijem sa dije. Shumë shkurt, shumë sakt dhe shumë misisht në kutin e zezë. Sot fshihet një ushqim. Një pjatë, le të themi. Jo një përbërës, një pjatë. Gatim. Po, është emri i një ushqimi shqiptar. Kaq. Jepi qëllon, a pyet dhe ne jemi për po ose për jo. Tre pyetje bëj, ne përgjigjemi tre herë, po ose jo. Jepi. Atëherë, unë mendoj për pjatë gjel, goti, si? Apo... Si, nuk e dëgjova. Pjata, gjel, gosti apo meze? Gjel, gosti apo meze? Gjel, e po duhet të bësh pyetjen. Nëse ti e bën kështu i bie që ke konsumuar tre pyetje. Të treja pyetjet dhe u dogje. Ti duhet të bësh pyetjen. A është ajo kështu? Që ne të themi po ose jo. Hajde. Desha të pyet. Futet tek pjata e gjelës? Po jo, pra ti vetëm na pyet, nuk ti themi ne me 700 alternativa. Pyetja është, Ermal, a është gjel? Edhe u them, po ose jo, kjo është pyetja e parë. Mia atëherë, ëmbëlsirë? Jo. Jo, nuk është një ëmbëlsirë. Ke dhe dy alternativa. Gjel është, e dyta është gjel, je sakt, ke një tani qëllot e treta. Qëllot direkt me emrin. Është gjel. Po, jëmë që nuk ka valë gjithë kënë telefonin shpinë time dhe ju njek nga... Telefoni ndrejtare dhe e kam vrapsht. Nuk ka problem. Është gjell që shqiptarët e përdorin shumë. Kaq. E fundit, aha, alternativa qëllo, ishala ke fat. Okay. Ati në dashur të përqafojmë. Stadini, mirë papshim. Gjell me dhe spinaq. Qëfar është? Gjell me spinaq? Ja, burani. Burani, moj burani. Të përshëndesim e dashur, nuk është gjella në spinaq. Duam mirë papshim. Faleminderit shumë, kënaqësi e madhe. Duam jemi shumë e sinqert. Unë nuk e kisha hasur emrin, emri po. Është emër tipik tradicional shqiptar dhe përdoret më së shumti. Atëherë, është vetëm një emër, është një emër, nuk është gjellë me patate, është vetëm një emër. Është emri gjellës, kështu që si do të thonë. Po. Është një emër. Ka një beb që po këndon për çefin e vet. Alo. Alo. Mirëmbrëma. Mirëmbrëma. Si e ke emrin? Mami, kujt ka ardhur në studio? Mami Emilit. Mami Emilit. Dhe mami Emilit, si e ka emrin i Sara? Nuk e mbaj mend, po. Mami Emilit, si e ke emrin ti? Ana. Ana. Ana, ti je me grip sot, të ka kapur gripi? A je me grip? Po, se të nëmën në spital. Ana, na të gjon nga telefonin. Të shkuara. Ishala je Ana e dytë fituese, se Ana e parë fitoj produktet kosmetike.
që ti ti jesh e dyta fituese, duhet e para të ndëgjosh me vëmendje, e dyta të ulëzoni televizorit dhe e treta mbi të gjitha të fitosh. Nuk kam televizor, kam të kompjuterin që ju shoh në YouTube nga që ndodhem në spital. Fantastike, me çfarë do të luajmë? Po të shofim një herë kutin, po si janë fasulet. Nuk janë fasulet. Dëgjo, është një pjatë, o Ana, që me qik kaq buke, e me qik të lyër, e sa të knaq. Vërtet? Mos janë zhjela me fasulet. Po jo pra, e thamë që sështë si janë fasulet. Si janë fasulet, jo, ku që ku e shparë fasulja ta ngjysh bukën këshu. Po pse me ku ngellit që më fëllu nuk e ngjyra si jeshti? Qa është? Tasjebap, pas tasjebap më kështë, kele një. Je shumë afër në familjen e tasjebapit, në përbërjen. Je shumë afër. Gjell me presh. Gjell me presh. Po ne thamë që është shumë gjell me presh, është një fjallë. Po tani kuptova dy gjëra unë, që ti fasule dhe gjellën me presh e pas këtë preferume. Bravo, gjetës, si përdojnë fajnë. Ana, të putin fort, faleminderit. Faleminderit. Do kalosh shit mirë të familja. Tani, te tasjebapi, bëjmë një çik të mirë. Bahu. Disa përbërës të tasjebapit janë këtu. Unë nuk e kam idenë fare. Ja, pa nuk të atë mund. Nuk është nevoja tani ta bësh kaq impossible. Po prandaj nuk po ja pasi të dhënë morë njëre se nuk... Përbërësit e kësaj pjate janë të përafërta me atë të tasjebapit. Aaa. Ka një emër tipik... Të zonës. Si ta them. Alo? Alo? Përshëndetje! Përshëndetje! Mirë mbrëma njëherë, mirë mbrëma! Mirë mbrëma! Prap me një mami tjetër, jemi... Po pristim të nartoje vetë në fakt, po s'ka problem. Jemi programi me më shumë mama në telefonata. Me kë po flasim? Me Elisa. Elisa nga? Nga Tirana. Dhe ti e mami një goce, një quni? E asë njëri. Ua, po dëgjova atë qara. Ua, po mos ishte ndoshta nga telefonata më parë. Ka qenë me shumë gjasa nga telefonata më përpara. Po mirë, me që s'ke, do kesh një ditë. Sa ke qenë? Kur do bësh beb? Dhe kur të bësh beb, çfarë ke qenë që të kesh? Një djalë apo një vajzë? Vajzë. Vajzë. Mos më thuaj që ke dhe një listë gati me emrat e gocës. Jo. Vërtet të gjitha ne kemi. Kush është emri i gocës që ke qenë? Viktoria. Unë kam pas ngordur shumë për emrin Kesi. Edhe kjo, e nga kësë nga që u bë, aj shumë Kesi, e lash, nuk e dua më. Se kam menduar, akoma. Ti e një studente, e një... Një dhe kam baruar shkollën. Punon? Për qëfar kam baruar? Sociologi. Ke gjetur punë, se shumica që nga marrin thonë që është e vështirë për gjetur punë. Jo, vështirë shumë. Në fakt, o duhet kishe punë ti në një vend ku gjysma e shqiptarve janë të çmendur, o duhet kishte e dikush tjetër, po hajtë më se do të vi dhe ty dita të punosh në profesionin tënd se përfundojnë sociolog dhe përfundojnë në call center, me gjithë respekti për call center, por e ka me rakun të profesionin tyre, e vërtet. Me qëfar do luaj me Lisa? Me atë gjellën. Me gjellën, hajde! Hajde se do bëtë nami! Merëm i neve ku të me të shkëtë. Tani unë me ndoj se mund tjetë fërges. Fërges? Jo, po me sa duke t'i ka shkuar afer? I ka shkuar afer se unë thash e me i ka që buk, po disa përbërës se fërgesa varet si bëhet, ndo një përbërës të fërgesës edhe mund t'a gjesht e kutia i me zes, por nuk është fërgesa. Hajde, dhe dy alternativa. A mund ta them që është një pjatë shumë qip, do me thënë, ka 2-3 përbërës. I qik ashtu... Dhe përgatisim e pak lek, do me thënë. I qik ashtu, i qik shu... Nuk dhe i gjyshet anë kishtu. I qik ashtu edhe kaq. Qik, kemi futur në mendimet i gjyshet. Do me thënë, ajo gjëja kryesore që sugjerohet shumë përdoreni, është pa tjetër. Ka ca detajet të voskra që e shtohen, i qik lëk, edhe... Jepi! Nuk e di. Po është shumë e shishme, moj. Po që është e shishme, është ajo, po. E shishme është ajo, po të një ta është. Po e... Po kjo është detyra juaj të gjeni në fakt. A bon mami, me i që kanë dhe, thot ka marrë një ashtu, po më kanë thënë që ai shatari e ka rritur atë dhe ajo gjëja shumë e mirë. Ka marrë dhe ca gjëra të tjera. I ka grirë, i ka futur brënda dhe është bërë ajo gjëja që quhet... Ha bra! Turli! Me të drejtën botës ta turli, se dhe unë turli do thoja.
Me të drejtën e botës, ke dhe një alternativë të fundit, nuk është turlia. Nuk është turlia, motor, jepi. Që pa ma hatë kjo gjëja tani, o Sara, që vete, nuk e di ku të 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 qoj, ta përsh. Jepi. Ha? Edhe një. Po me i qik buk, mi Sara Gjordeni, e mërë mi Sara Gjordeni, i qik buk, vap, i qik pap, vap, pap, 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 pap. Nga, no. Ja, ja, të përshëndesin fort, gjithë të mirat! Miru pafshim! Gjithë mirat, pafshim! Nuk e gjeti dot! Tja të regoj qik qunave, të regoni qik sarën se u po djersitën qunat këtu. Atere, se mos më gjeni letrën se jo ngorda. Ti mos fillon. Telefonatën e fundit, të rgoja pra, me shumë mund si tani të presim telefonatën e fundit, po mos keni me jak, ne dojemi këtu prap nesër. Ja dhe maestro i konfirmimit nga operatorët tanë. Nëse gjela nuk gjendet sot. Kam të drejtë kur them që me i qik të lyme. Alo! Po me qa bëhet? Po ta thash me qa bëhet? Të them emrin. Alo! Përshëndetje. Përshëndetje i dashur. Po anë gjithi me një zotri, me një tjarë. Si e? Alo! Alo! Hëmo, u trëmbe ty, po unë t'kam gjithë të gocë tu, si mund të trëmbesh? Qanë këta meshkuj më sot? Ta gjëndë njerë, alo? Okej, nuk e kemi, ndoshta ka rënë linja. Ka rënë linja, e kemi, zotri, zonjushën. Nuk e morë mërë se që farë ishte, po në nga buksit djallë, një djallë i ri. Po më thonë që mund të këtë qenë edhe zonjush, po respekte, s'ta është problema vla që sot kesh tre versione zëri. S'ka problem, nuk ka problem. Ti bëj një version burri. A jo mi për para për pak! Bëjë, bëjë! Ja, ja, nuk ka bëjë do të atë, sa shumë e... Mi, bëjë një version baby që t'je qa. A, dhe do të një do i kjim, dhe do vim njëse prap me Prentonin, me Malin, edhe unë atë. Ja, të Sarë është duke. Pse Sarë? E, tani bëjë burin, e ma bëjë burin. Ja, ma nuk ka bëjë burin. A ma bëjë! Ma nuk e bëjë do të burin, ma përshë... Atër, zonja dhe zotrinj, me beba pa beba. Me shumë rritëm, me shumë durata dhe me gjitha me shumë dashurit ako e mi nesë. Ma bëja të burin, ma nesë. Që kam bëjë të burin, ma bëjë. Ja, pra të burin.